Përsej përket shfaqjes së Shqipërisë në vendin e nivelit të tretë, nuk është vetëm Shqipëria, janë një të gjitha vendet e Ballkanit përveç Rumanisë, është Italia, është Kroacia, është Franca, janë një seri vendesh, pra nuk është vetëm Shqipëria e përfshirë në këtë nivelin e tretë. Dhe kjo ka ndodhur pikërisht javën që shkoi. Pra, këtë gjë desha ta theksoja në lidhje, sepse duket sikur është vetëm Shqipëria ajo e cila është e përfshirë. Pra, të gjitha vendet e Ballkanit vjet re një rritje e numrit të infeksioneve, e cila natyrisht është lidhur edhe me sezonin veror, me grumbullimet e ndryshme dhe mos zbatimin e masave, të cilat janë në fuqi, po që nuk zbatohen. Pra, ka një domethënie kjo gjë. Përsa i përket vaksinimit, ne aktualisht ju e shikoni që do ketë prap përsëri një vaksinim të hapur, dhe kjo kryhet pikërisht për të rritur numrin e vaksinimeve dhe për të ulur numrin e infektimeve. Pra, politika e fushatës hapur të vaksinimit është politika e cila bëhet për të ulur numrin e infektimeve dhe për të mbrojtur jetën e njerëzve. Isha thjesht vetëm të plotësoj atë që tha doktor Silva në raport me çështjen e vaksinimit. Në Shqipëri vaksinimi